Ky emision mbështetet nga Birapea, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika, Bini, Gjirafa 50 dhe Perutnina Ptuj. Si çdo të martë tash prej se ka filluar fushata parazgjedhore për zgjedhjet lokale, kemi të ftuar kandidatët që synojnë kreun e kryeqytetit Prishtinës. Sonte do shpalosim programin e kandidatit të PDK, cilat janë synimet, cilat janë kritikat për qeverisjen e tashme dhe vizioni për një kryeqytet të Kosovës. Zoti Lirak, Celaj, mirë se erdhët në Rubikon. Mirë se u gjeta. Dhe PDK-ja ka qenë në pushtet qendror disa herë, vazhdon të jetë në pushtet qendror, por Prishtina ka mbetur deri tash e pa arritshme. Kanë qenë shumë kandidat, tash jeni ju si dikush që vini me përvojën e qenit në Asamblen Komunale të Prishtinës. Pra, është kjo përparësia juaj kryesore në këtë garë? Po, besoj që është përparësia, është ndryshimit e këpunë që ka ndryshuar Partisë Demokratike ndaj Prishtinës, mund të jetë një prej tyre. Domethënë, kësaj radhe nuk besoj që është befasu elektorati as struktura. Domethënë, ka qenë një vendim i përbashkët mes degës dhe nivelit qendror dhe kjo ndoshta paraqet një farë përparësie kërshi kandidatëve paraprak që ka pas Partia Demokratike. Megjithatë mbeti vonë edhe kandidimi juaj zyrtar, ju ka kohë që pretendoni ose synoni që të jeni kandidat i PDK-s për Prishtinën. Pse? Po, adisi është fatkeqësisht është bërë traditë që më caktuar momentin e fundit kandidat mos zyrtarizu. Mendoj që është keq, po është vendim i tillë, domethënë kanë bërë gjitha subjektet politike edhe Partia Demokratike. Do të ishte më përparësi sikur të përcaktohesha më herët, sepse përgatitjet në fazë të përgatitjesve që kisha kryer dhe tash do të isha marrë vetëm me shpalosje të programit, kurse tash më desh që të merrem me përpilim të programit e pastaj me shpalosje, pra një humbje kohë, domethënë humbje në hap, po megjithatë po them përvoja ime që kam qenë në Asamblen Komunale edhe duke marrë me komunën vazhdimisht, madje edhe duke qenë kryetar dege që kam rrjedhë dhe një pjesë të kohës ishte Isa Mustafa, kam qenë më interesuar dhe jo marrë me problemet komunës, ka ndihmuar që me i bë hapat pak më të shpejt. Kështu që mendoj që nuk kemi ngecin këtë aspekt. Ka kundër kandidatët këshë me të përgatitur në këtë fushat? Po më besoj shpendi është më i përgatitur në kuptimin që është brenda në komunë dhe është më informuar. Domethënë i din detajet, i din proceset sepse ka qenë pjesë e këtyre proceseve. Arbani është i ka, domethënë, nëse më thon informatat, njerëz që i përcjellin informatat, sepse LDK ka qenë i kohë gjatë në komunë, ka informacione, por ajo që ko mujt me vrejnë debat e meta ati është që aj po flet dhe po shpalos projektet e Isa Mustafës, pra po përdor gjuhën dhe projektet që kanë qenë aktuale para 7-8 vjete. Dhe mendoj që kjo është mangësia e tij, kurse të tjerë, po mendoj po mundohen me shpalos copat vizionet tyne për Prishtinën. I bie kjo se edhe këta dy ishin një konkurrencën kryesore? Këta që i përmendët? Po, ndëgjë, unë e gjithë isha në konkurencë. Unë se cilin kandidat e vlerësoj edhe nuk e nënçmoj për kundrazi isha si që në ngarë, serioze. Prishtina ka ditë me tregu që din me befasu dhe me vlerësu ndryshe. Njëherë ka befasuar, vetëm me shpendat me. Me shpendu, po mirë, po kjo ka tregu hera parë që ka befasu. Dhe domethënë është tradita befasis tash fillon. Mas pari ka fillu në Prishtinë, mandej ka fillu edhe në komuna tjera. Por ajo që unë e shoh, domethënë me këta kandidat është baza elektorale, domethënë ose tradita që kanë pas komunë. Kjo ka ndoshta arsye pse i veçova, për ndryshe edhe kandidatë e subjekteve tjera i shoh që në ngarë. Keni prezantuar një program i cili ka disa veçori. Një nga ato që ndoshta dallon nga programet e tjera është çështja organizimit të ngrohjes me gazin. Na shpjegoni se si e mendoni ta menaxhoni, sa do të kushtoj, ku do sigurohen parat? Po, çështja e ngrohjes me gazin ose rrjeti virtual i gazit, si pilot projekte do të fillojnë në 2 lagje, në Tasligje dhe në Sofali, sepse
koha dhe sa të mrinë, nëse mrinë dhe njëherë shtrirja e tërmëkos, po spaku për këtë mandat është e pamunshme sepse do lidhet shumë me projektin Kosova e Re, pastaj me shpërndarjen e gypave që duhet me kalu nga Arbëria, me mri deri në atë anë. Prandaj ne nuk mund t'i lëjmë banorët që të presin deri atëherë. Ka të bëjë me rrjetin virtual të gazit. Perspektiv edhe e Kosovës, ashtu sikur e gjithë Evropa, veç është në sistem gazit, po edhe Ballkani ka fillu të futet në këtë rrjetin e gazit, tapin e kemi në Shqipëri, i cili do edhe pse si sistem nuk është në asnjërin nga kryeqytetet e rajonit. Jo, kemi në Shkup ka fillu. Shkupi ka diku 50.000 konsumator. Do me edhe që shtipi me nëse gaz. zgabaj i Macedonisë që janë me gaz, pra në Macedoni ka fillu me shpërnda ky rrjet, por perspektiva që na ndej. Prandaj ne pikërisht kemi marrë këto modele dhe është quhet rrjet virtual. Rrjet virtual në kupton derisa të vjen furnizimi me gyp, ai do të bëhet me transport me kompresim të gazit në qendër për shembull tap. Shkon transporti e kompreson gazin me kontenjere sjell deri këtu, pastaj e dekompreson në qendra të caktuara që janë për lagjën. Dhe ato pastaj furnizojnë shtëpitë me gaz. Kjo përveç që ka ngrohjen, do me thonë që ka të bëj me ngrohjen, ka të bëj edhe me ambistrin, do me thonë me ujtë ngrohtë dhe me gatimin, dhe është më ekonomike, dhe e tjetra është mbrojtja ambientit. Ju e keni dëgju deklaratën e ministrës që do të ndalohet përdorimi i çmyrit për ngrohje, mendoj që është deklaratë e ngutshme në këtë fazë, sepse ti nuk mundesh me ja ndalë diçka pa e dhënë alternativë. Qytetarët nuk kanë alternativë. Prandaj kjo do të jetë alternativa. Po sa shpejt mund të organizohet kjo? Kjo mund të kryhet shumë shpejt sepse kjo kryhet me partneritet publiko-privat. Pra, ka ndonjë interesim nga dikush nga privat? Ka interesim, kam taku kompani të tilla të cilat janë të interesuar sepse kanë edhe leverdinë vet. Përveç kësaj, kjo eficiencia e energjisë ka fonde të pafunda, nëse mund të them, në këtë fushë, të cilat janë ngatshme sepse është një prej prioriteteve të cilën e shellë Bashkimi Evropian, po edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prandaj edhe ka shumë përkrahje në këtë aspekt. Kështu që është projekt i cili mund të realizohet pa kosto të komunës ose me kosto minimale të komunës, të cilin do ta realizohet me partneritet publiko-privat. Ka studim fizibiliteti sa do duhet kushtonte, edhe pse ndoshta komuna nuk e paguan koston më të madh? Unë sakt tash nuk mund të them, po ato janë kosto të përballueshme, domethënë nuk besoj që shkon. Ata kërkojnë një hapësinë prej 7 deri 8 orë ku do të bëhet ajo baza e dekompresimit. Unë mund të gaboj ndoshta në shifra të sakta, po nuk besoj që shkon një qendër e tillë më shumë se 700.000 euro, po them ndoshta edhe më pak se kaq. Sepse shpërndarja e gypave nuk është më e komplikuar se shpërndarja e gypave të internetit, për shembull, të kablove të internetit. Nëse është niveli i sigurisë që duhet të ketë për ata gypa, me që po flasim për gaz që duke i pas parasysh krejt standarde, sepse ajo nuk kupton që me gjitha standard. Pra nuk është diçka që kërkon ekstra investime ose kosto shtesë, domethënë më shumë diçka se sa aq. Për çfarë afati kohor po flasim për këtë? Për këto, për 2 vite mund të realizohen 2 pilot projektet e para dhe pastaj me interesimin e lagjeve ne mund ta shpërndajmë edhe në lagje tjera. Keni folur edhe në programe, keni Prishtina e shpejt për transformimin e Prishtinës në një qytet me kapacitet ekonomik të zhvilluar me projekte për punësim me disa segmente. Po, Prishtina e shpejt aty për mbledhen ta shpjegoj vetëm konceptin e programit. Unë nuk e kam nda në mënyrën klasike programin, domethënë me thonë për arsim, për shëndetësi, për një qysh bëhet zakonisht. Unë jam mundu me i përmbledh, për shembull në Prishtinë shpejt disa tema të cilat ndoshta drejt për drejt nuk ndërlidhen, për shembull është transporti edhe taksa e legalizimit ose ndërtimi. Ato ndoshta drejt për drejt nuk ndërlidhen, por kanë bëjnë që ne duhet ta dinamizojmë, Prishtina duhet të jetë më shpejt në këto fusha. Në këtë aspekt, një prej pikave, ose të them pika kryesore me cilën do të merrem me njëherë, e cila është bërë pika më e problematike ndoshta e Prishtinës aktualisht është trafiku. Trafiku me të vërtetë është bërë shumë i padurueshëm, i papërballueshëm. Mundje prej Dragodan, prej Arbërisë deri te rruga B i kam bë 50 minuta me shku me makinë. Në çfarë kohë? Në ora 4 ka qenë, nëse s'besoj. Domethënë në atë kohën kur është trafiku më i ngarkuar. Me të vërtetë nuk ka asnjë arsye me qenë kështu. Edhe mendoj që s'është bë asnjë veprim më i vogël për me u shkarku. Si do ta shkarkoni ju? Po, e parë aty një varg hapash të cilat i kam para pa që të realizohem. Po filloj po i numroj me radhë.
E para, po filloj prej rrethit të parë që është në qendër qytetit, pra rruga Agim Ramadani, pjesë e Unazës parë, dhe rruga Luan Haradinaj, do të kthej në rrugë një drejtimshe. Që të dyjat Në rrugë një drejtimshe, do të ketë vetëm një korsi, pra do të rritë numri korsive në një drejtim, po në anën tjetër do të jetë vetëm një korsi e rezervuar për trafik urban, dhe për taksi dhe për emergjenca. Sa gjatësia e këtyre dy akse rrugore? Po unë mund të gaboj me kështu sakt është dikon nëse s'gaboj rruga Agim Ramadani prej segmenti që po flasun, do më prej mrapa teatrit deri te mezja mund të jetë dikun rreth 2 kilometra. Ose parafërsisht plus minus 2 kilometra. Dhe gjitha do të jenë rreth duke u sill vetëm në një drejtim? Po, këto do të jenë, këto dy segmente që i përmenda do të jenë një drejtim. Se është problemi tjetër që duke qenë një kahore, pra një drejtimshe, atëherë numri i makinave që janë në trafik rritet për shkak se duhet ndoshta nga një pikë që është afër nëse do shkoni në drejtimin e kundërt bëhet një xhiro e tërë. Pra kjo çon numër më të madh dhe kozgjati më të madhe të një makine, një automjeti në trafik. Jo, është e kundërta, po them kjo është bërë analiza, nuk është diçka që e kum shpik unë vetë, pra janë bërë analizat, janë matë numri makinave që kalojnë atë kohë, do më ka punu një grup, një ekip njerëzish në këtë punë, dhe është ato makina pikrisht nga dalësojnë ecin më nga dalë sepse kanë shumë kyçe nga drejtimi tjetër. Dhe kur është një drejtim që ato nuk kanë ndalesa, vazhdojnë ecin drejt, edhe pse është më larg, ajo ecë më shpejt. Por kryqet nga drejtimi tjetër mund t'jenë se ka edhe udhkryqe. Po, tash, jo, udhkryqet do më thonë janë vetëm në pikat kryesore, do më thonë atje të mezja e studentëve, do më thonë udhkryqi, pastaj aty vjen në pjesën dy drejtimshe, pastaj kalon aty te, çfarë më thonë te Queen, siç e thojmë na ajo kthesa, që çon andej edhe aty është udhkryqi, do të jetë udhkryqi kryesor që ndoshta shkon në anën e majt nga Ulpiana, apo jo nga ana djathtë, por janë disa nyje më pak nyje ka do të ketë se sa tash që ka, sepse nuk ka nevojë me pas nyje tjera, do më kyçe tjera. Por do të lëviz shumë më shpejt trafiku, pastaj njën edhe Unaza, se tash është hapi tjetër i Unaza për ato rastet makinat që theti për mos me i ra gjitha në drejtim do të ketë funksionalizimi i Unazës edhe të mesmes, përveç asaj të madhes. Cila do të ishte Unaza e mesme? Unaza e mesme do lidhet me rrugën B, që pastaj me rrugën A që shkon atje në Vetërnik, pastaj duhet bëhet kyçja e cila nuk është ende se ekziston kërkas një pjesë, po aty duhet hapet rruga, do me thonë fund të rrugës B, kaloj të lidhet me pjesën e Tasligjës, me pjesën tjetër vjetër qytetit dhe të vazhdoj tutje deri në kodrën e trimave. Pra kjo do të jetë një prej dhe këtë Unazë brendshme do ta realizoni ju? Absolutisht po. Këto janë projekte që do të realizohen prej komunës. Unaza jashtme çfarë afate kohore, çfarë kosto? Brenda 4 vjetëve. Po flas tash për Unazat. Unazat ka një kosto pak më të madhe, sidomos Unaza jashtme, e cila nuk mund të realizohet edhe të përballohet vetë nga komuna. Ajo duhet të bëhet në bashkëpunim me Ministrinë e Infrastrukturës, ashtu si që e bërë shumë projekt, domethënë edhe ura ai rreth rrotullimi për Fushë Kosovë që është, edhe kjo rruga e Vetërnikut, gjitha investimet që janë bërë nga Ministria e Infrastrukturës, prandaj në këtë parim ne do ta zhvillojmë domethënë edhe Unazën e jashtme. Kjo është domethënë hapi i parë që i përmenda kjo një drejtimshet, Unazat është një prej hapave, ndërtimi parkingjeve nëntoksore. Vetëm pak te Unaza brendshme, a keni llogaritur shpronësimet që duhet bërë dhe sa do të kushtojnë? Jo, kjo që thash nuk ka asnjë shpërndim, sepse kjo veç ekziston, nuk ka të bëjë vetëm me ndrimin e korsive. Kurse Unaza tjera kanë shpërësime. Zërimi rruga A që përmendet lidhja e rrugës B me Tasligjën. Po, ato kanë shpërësime në llogari, domethënë buxhet ka pas vazhdimisht dikon rreth 2 milion i ka pas komuna, janë të mjaftueshme. Përveç asaj ka mundësi komuna me kompenzu edhe me objekte, domethënë me tokë tjetër, ose ka mundësi me bë marrëveshje me ndonjë bashkëpronar që është afër aty dhe të jepet etazhitet më i lartë si kompenzim për ka forma ndryshme të kompenzimit, kështu që nuk e shoh këtë punë si shumë problematike. Secili problem duhet ka problemin e vet, natyrisht nuk është diçka gjithçka thjesht, por është problemi i cili ka zgjidhje. Po mendoj këtë parim u rregullu, u krye edhe autostrada, domethënë ka ky problem rregullohet edhe me ligj, edhe ka shumë mundësi vetëm. Sepse ka pasur pa autostradë edhe shumë vrejtje për koston e lartë. Mirë, po për koston e ndërtimit, po për shpërnsimet është ministria që e përcakton koston e kompenzimit, kështu që nuk e ka komuna atë kompenzim. Dhe besoni se me këtë do të shtensionohej trafiku në Prishtinë? Absolutisht po, sepse për shumë makina, do më po e marr shembull atë rrugën A,
unë për veti, nëse shkojmë Velani, vi prej anës Ferizajt, unë nuk do të futesha në për Ulpian, ose në për qendër për me ngarku trafikun, është rruga B. Unë edhe tash, edhe pse mbjen rreth e rrotull, kur dalë në qytet, kryesisht të shfrytëzoj rrugën B, sepse është ma shpejt e kalueshme, pra i bi... Nga Velania bi ka rruga B, vetëm se më rri ma shpejt. Kështu që unë, do më dhënë, shpejtësia e kompenzon atë domin e metrave, do më dhënë që është ma shpejt. Dhe kjo është logjika që do të... Po ashtu keni parapar edhe një projekt tjetër i cili po ashtu mund të ketë nevojë për shpronësime, adaptime, është qendra vjetër pejzazh me sharmi në shekullit 18. Jo, këtu ka pak shpronësime, pothuajse hiç, do më dhënë ky projekt. Sepse është prona ku është e vendosur AKP-ja, është pronë e komunës. Pra nuk ka nevojë për shpronësim. Pjesë tjera na kemi thonë shtëpitë ekzistuese, do më thonë ato që janë në mbrojtje të monumenteve do të investojmë në restaurim, kurse në pjesë tjera të ka shtëpi që në zu dhe ndërtu të reja, do të intervenojmë së bashku me arkitekt, me njerëz kompetent të kësaj fushë, të kenë të japim atë sharmin ose dukjen t'ja parafrojmë me ashtu si është duk Prishtina vjetër, sepse ne nuk mund t'i rënojmë ato t'i ndërtojmë prej fillimit. Por pjesa kryesore, do më thonë ku do t'jetë të AKP-ja, do të ketë edhe bartje të shtëpive private, ka shtëpi që në këtë rrugën në Tophane, të cilat janë shtëpi të vjetra, të cilat mund të transportohen atje, dhe të bartët, pra nuk ka me qenë qendër si qendra tregtare që bën ashtu që duken bukur, por një inskenim, një rekonstruktim i Prishtinës së vjetër, me rrugë, me kaldrëm, me gjitha ato. Aty do të ketë edhe lokale, dyqane, ku ne do të kërkojmë, do t'i shpallim ato në tender, dhe ata që janë të interesuar të kenë ndonjë lokale aty, ose ndonjë shtëpi, edhe ata do t'jenë bashkëinvestitor. Poshtë saj do t'jenë një parking. Ka hapësirë për të ndërtuar lokale dhe shtëpi të reja? Absolutisht po, është një hapësirë e mjaftueshme aty për atë projekt që kemi ne. Do më thënë, poshtë saj dhe poshtë tregu të Gjelbër do të ndërtojnë një parking i madh në Toksor, që po ashtu do të bëhet me partneritet publiko-privat, dhe tregu i Gjelbër do të mbulohet, Prishtina ka pas një treg të mbulum, ka pas, dhe ne do ta rikonstruktojmë, do të përpiqemi ta kthejmë atë treg, pra ta bëjmë një treg të mbulum, i tipit të Kapali Çarshis që është në Istanbul, dhe këto do të jenë disa fragmente, dhe kuptohet kjo rruga që është të Sami Frashi ku janë xhamit, aty do të kthehet kaldremi, do të kthehen domethënë dukjet e asaj kohe. Pra kjo është vetëm një cobës e Prishtinës vjetër, sepse shumica e Prishtinës vjetër është shkatruar dhe ne do të mundohemi të harrojmë një copë të asaj që... Sa është zona që parashinit përfshi Prishtina vjetër? Unë me ari, me hektar nuk di me thonë e kom skicën e sakt, do me thonë të asaj që e përfshin, unë e përmenda paka shumë, do me thonë kjo rruga e Sami Frashit dhe të shkolla teknike, të dy kratë, është kjo pjesa kur e përfshin edhe RTK-n, pjesa e tregut që është dhe pjesa e AKP-s. Kjo do t'jetë zona parë. E keni diskutuar me banorët? Kjo do diskutohet me banorët, unë me sa di ka pas disa diskutime para prake në parim, por për krejt që ka po flasim, kur kemi vizion, duhet me kanjera dhe me imponu disa gjana, se ata mujnë me dalë me kërkesa, me thonë, rëzoni krejt të edhe monumentet e vjetra se dojmë ndërtu solitera, por ne nuk do të thëtë që do t'ju nështrohemi kërkesave të tyre. Prishtina destinacion, keni folur për aspektin kulturor dhe turistik të Prishtinës. Kom folë për shumë aspekt. Një prej këtyre është edhe kjo që më pyete Prishtina vjetër që ndërlidhet edhe me turizëm, sepse une e krasoj, do me thonë, marrë shambull gjithmonë Prizrenin. Pse Prizreni është qyteti më i vizituar? Sepse ka arrit me rujt pikërisht këtë arkitekturën e vjetër dhe në duket pak më atraktive se sa qytetet tjera. Pra Prizreni nuk ka breakdet, nuk shkojmë për çështje tjetër, po e ngas për arkitekturën që ka. Po ka shpjegime që është pak e fryrë kjo vizita në Prizren, me që është më mbledhur, më koncentruar gjatë vikendit, se në Prishtinë ka shumë vizitor. Sigurisht që ka, po krahasim me qytetet tjera, ajo është qyteti më i vizituar, më turistik. Do me thonë, nuk shkojnë, po e marr shemb Prishtina, se qoftë për vikend, nuk shkojnë Ferizaj, po shkojnë Prizren, më shumë se sa cilin do qytet tjetër. Po çka është e mira vinë nga Shqipëria dhe vinë nga shtete tjera me shku Prizren. Pra unë secilin mysafir që kam pas ndërkombëtar këtu, ka kërku me shku me vizitu edhe Prizrenin, së më ka kërku ndër një qytet tjetër. Si do ta bëjmë Prishtinën si Prizrenin? Do me thonë, kjo është hapje pare përmenda, është edhe ndërhimi i dukjes së sheshit, pra fasadave të sheshit, do ndërhyjmë me fasadimin e sheshin ekzistues, sepse mirë që e bë plakat, ashtu si e bë, me gjitha ato defekte që i kanë
pllakat, po mirë që është një shesh, po aty duhet me ndërhy ende që më përmirësu ai shesh, po është në shpërputhje fasada me sheshin. Përveç dukjes pra të fasadave, pra që është shpërputhje, nëse kalojnë prapa objekteve, është sigur me qenë me një qytet tjetër. Me njerë është një botë tjetër, një botë kaotike. Kemi shtëpi gjysmë të rënume, kemi baraka, kemi vende, që si përkasin qendrës. Ajo është qendra e qytetit. Të dy kratë, edhe andej, nëse... Si do t'i trajtoni? Ato do t'i shprënsojmë, gjithësisht do t'ju kompenzojmë me objekte qoftë në qendër, pra se ne mundemi, po e marrë shembull, Fisi Goldi, që po ndërton hotelin në qendër. Aty ai është marrë, i ka blerë gjitha banesa dhe e ka rënu dhe po ndërton hotel. Që s'ka kur që të keq, është një banesë e vjetër. Ne marrëveshje të tillë mund të bëjmë me banorët e një banese të tillë, t'i japim etazhitet më të lartë dhe ta ndërtojmë prej fillimit bashkë me një investitor i cili do ta ketë interesin për etazha tjera dhe këta banorë që po them që i kanë shtëpitë aty, të vendosen aty dhe të krijohet një shesh i ri aty pjesë sheshit, sepse atër krijohen kthina shumë bukur atë sheshit në atë pjesë. Dhe kjo po ashtu e bën qytetin më atraktiv. Një shembull tjetër është... Dhe kjo do të përfshinte cilën pjesë? Nga qeveria, nga teatri dhe... Dëgjoj, njëti parim vlen deri në lagjën Pejton. Do me thonë se ju keni tash, unë mundova, u fokusova debatin vetëm në qendër, po i keni ato banesat në kratë, do me rrugën Garibaldi, kratë Hotel Grandit. Ato pothuaj se gjitha e shëndruan zyre. Dhe ato pse mos bëhet një marrëveshje me ta, edhe prapa asaj janë disa shtëpi të vogla, si baraka kanë mbetë, pse mos bëhet marrëveshje me gjitha ata, që këto të ndërtohen zyre të reja, prapa asaj të ndërtohen banesa që ndërtesa për banim, banesa. Pra këto mund bëhen marrëveshje me ta dhe investitori ka asop, sepse është në qendër, kanë llogaria dhe ata banorët aty dhe estetikisht rregullohet Prishtina. Unë e shoh sinqerisht nuk kam asnjë arsyetim pse ka met kjo pjesë e qytetit pa trajtuar, është qendra e qendrës. Na spaku qendrën duhet ta kemi tip-top. Jo, mendoni se nëse zgjedheni votoni si kryetari i Prishtinës, ky do të jetë një ndër projektet e para që do t'i realizohet? Prandaj unë e kam fut projekt, do të thonë se unë mendoj që realizohet edhe shumica, më thënë 90% e kësaj realizohet me investitor privat, pra me partneritet privato-publik. Çfarë kozgjatje me kjo do të kërkonte që edhe të zhvendosen përkohësisht ata banorë që jetojnë aty, të paguajnë me dinamikën si po ndërtohet, këto vetëm procedurat e shpërndësimit, këto procedurat birokratika mund të marrin kohë, përndryshe koha ndërtimit ju e keni pa që banesat brenda një sezoni po ndërtohen edhe po jepën pëlqohen për banim. Kështu që unë me gjitha ato nuk i kam përcaktu afat për një vjet ose dy, kam lënë brenda mandatit që të përfundohen gjitha këto projekte. Për 4 vjet po flasim? Po, për 4 vjet. Nuk është pak ambicioze? Absolutisht, jo, për këto që thasha, po flasim për tërë qendrën e Prishtinës që unë bile po mendoj që unë me vedije po e zgjas, sepse unë pretendoj që kjo të kryhet edhe më shpejt se sa kaq. Pjesë tjetër e Prishtinës destinacion është jeta kulturore që thatë. Fatkeqësisht ne kemi festivalet që janë shumë në Prishtinë, jo që kanë linë të reja. Dhe prapë po mbjen keq që më duhet më ju referu një qyteti tjetër, Prizrenit, po më duhet më ju referu. Dokufesti është bë një festival i cili ka fut në hartën ndërkombëtare qytetin e Prizrenit, sepse ka qenë një festival i suksesshëm në shumë aspekte, edhe për nga vlera artistike, edhe për nga numri vizitorëve, po edhe nga të hyrat që i ka i qytet gjatë asaj. Vetëm Dokufesti është zhvilluar nga shoqëria civile dhe ka pasur shpesh probleme me komunën e cila është udhëhequr nga PDK. Jo, dëgjoj, absolutisht unë nuk po them komuna ka me organizu festivalet. Komuna dhe shteti nuk duhet të organizojë festivale. Kjo është koncept që i përket kalumës. Komuna dhe Ministria Kulturës duhet të subvencionojnë festivalet, duhet t'i përkrajnë, duke pa interesin e vetë në këtë proces. Dhe me gjitha to, mos harroni, komuna e Prizrenit nëse zgaboj dikon 3-40.000 euro jep në vit Dokufestit, kurse komuna Prishtinës mas shumë t'i qep për një festival ose një projekt jep 3.000 euro. Do të dallon shumë qasje që ka pas komuna Prishtinës dhe i tash me Prizrenin. Pra kjo është dallimi. Edhe unë pretendoj që ne do ta përkrojmë iniciativat private, sepse nuk është detyre e komunës. Prishtina ka pas Jazz Festin, Prishtina Jazz Fest që ka qenë një festival shumë i mirë, edhe ku kanë ardhur artistë me renome botnore, i cili nuk ekziston më. Prishtina ka për Film Festin, po i cili nuk përkrahet pothuajse as pak nga komuna e Prishtinës, e ka Skena Up, që ka qenë një festival shumë i mirë. Ka shumë festivale mos t'i harroj se ka mos t'i nalim duke numru,
po ka pas potencial edhe unë mendoj që ende ka, që nëse këto festivale subvencionohet, nëse bashkëpunim me këta artist, me këta festivale, po edhe me artist që s'janë pjesë të festivaleve, gjindën hapësina alternative të cilë nuk shfryzohen sot nga për askush, mund të bën hapësina shtesë për aktivitetet ndryshme kulturore, dhe kjo do ta nxjallë të jetën kulturore dhe mund ta kemi gjatë 12 muajve të kemi aktivitete të tilla, pra që nuk kupton një zhvillim ekonomik, sepse ka turist më shumë, ka vizitor më shumë dhe ka të hyra më shumë. Këto duhet të ndërlidhen me njëherë me efektin e parë që e kanë, domethënë, që e kanë një prej bizneseve më të mëdha, nështë industrisë më të madhe në Prishtinë, një prej, se besoj që mas ndërtuesve janë kafeterit, e cila është një farë embleme e komunës Prishtinës. Edhe çdo vizitor që vjen në Prishtinë thotë komentet e tyre kafeteritë dhe restoranet. Jo, e para thonë njerëz të mrekullueshëm, kjo më vjen në vesh, kafeteritë dhe restoranet i keni të mrekullueshme. Pra ne këto duhet ta njohim këtë vlerë, edhe ne do të mundohem që ta përkrajmë dhe kjo festivali, kjo aktivitet do të ndihmojë kësaj veprimtarie. Ne çka do të bëjmë, do të merremi vesh me ta, edhe kom pas kontakt me ta, që të bëjmë zonimin e kafeterive, pra vendet ku mund të punohet deri në orë caktuar, domethënë më herët për shembull në zonat rezidenciale, zonat ku banohet, ku janë për banim. Ka ankesa shpeshta për aty duhet të ketë kufizimin orar, sepse aty është për banim. Qendër duhet të ketë disa rrugë ku duhet punohet më shumë, sepse gjithka qendra është pak më e zhomshme dhe duhet ta trajtojmë qendrën si tillë. Dhe pjesë tjetër ku do të jetë clubbing, e cila do të jetë një prej emblemave dhe qëllim i vizitës së qytetit tonë do të jetë jeta natës, për çka shquhemi, po jemi shquh përpara edhe më shumë. Këtu në kohën për shembull, po flas tash për brezin. Ju thoni se mundet komunat ndikojë që kjo të futet në funksion me të organizuar, që t'jetë atraksion vete. Po, nëse një rrugë caktume me kam, nuk po jap emër tash. Nëse një rrugë caktume, ti i thu e ke kohën e punës deri në 12, një kohës deri në 8. Kjo është ndërhyrja që bën komuna. Na nuk merrem me menaxhimin e lokaleve. Dhe pastaj thonë kjo zonë, nëse jeni në këtë zonë ka klub, ne nuk ndërhyjmë, keni mundësi me pas gjithë natën, për shembull me pas jetë natës. Dhe ti e orienton kështu, dhe natyrisht krejt klubet do të orientohen ande. Atëherë ki drejt me nal dikun tjetër, sepse e ke dhënë alternative. Edhe pastaj edhe qytetarët nuk do të jenë të bezdisur nga zhurma, nga tjerat. Pra kjo do të jetë ndërhyrja jonë. Po ne do ta njohim si vlerë, do ta qesim në hartën tonë të vlerës, në atë që kemi quajtur destinacion. Pra edhe jetën e natës edhe kulturën e kafes. Na sot kur dojmë me kryen një punë, thojmë apo del me pi një kafe. Dhe na nuk duhet me mohu këtë punë, ta marrim ashtu si është dhe ta kthejmë në vlerë më të madhe. Dhe në këtë punë, në zhvillim turizmit, njerëzit e parë që kanë përfitim janë këta. Pastaj në hotelet, e shkon kështu me radhë, pastaj njerëz që i furnizojnë këto, është zinxhiri, pastaj si shfrytëzon zinxhiri i ekonomisë dhe i punëdhënësve. Kur themi të dalim të pim kafe, themi zakonisht a ka parking aty. Tash një ndër problemet shumë të mëdha të Prishtinës janë parkingje, domethënë me Prishtinën e shpejt. Aty e trajtoj parkingjen, nëse doni i kthehemi prap. Po se vetëm ta përfundoj destinacionet, po kthehemi nëse blen. Domethënë festivali është një prej pikave. Prishtina vjetër është një prej pikave për destinacion. Pikë tjetër është Gollaku, që është një pasuri shumë e madhe, jo vetëm bujqësore, për cilën ne do ta shpallim zonë organike, sepse nuk është e prekur nga pesticidet dhe plotëson kushtet të shpallet si zonë e tillë, për cilën ka shumë kërkesë në tregun evropian e matutje për produkte organike, për cilën ne do të dajmë 1.7 milion euro për fermat. Po përveç kësaj e ka një potencial shumë madh turistik. Pasuria, malet e Gollakut janë shumë bukura, në cilën nuk është investuar as pak që të shfrytëzohet si potencial turistik. Çka do të bëni? Ne do të marrim një kompani ndërkombëtare, e cila do të analizojë mirë gjithë Gollakun dhe do dalë me propozime në cilat zona çka mund ndërtohet. Aty mund të ketë ski lift të vogël, sepse qëndrueshmëria Borës nuk është e gjatë, nuk i plotson kushtet sikur Brezovica ose Rugova ose ndonjë pjesë tjetër, por për 1 muaj 2 ajo ka borë që nxënësat e shkollës fillore ose fëmijët e veçën mund me shku me marr hapat e parë skime ose edhe dikush tjetër. Ose mund të ketë fusha sportit, ku mund bëhet ose qendra rehabilituese, ose qendra domethënë pushimore për fëmijë. Merrem me mend, kanë bën gërmi te koshat, janë ato shtëpizat për fëmijë, që për mua është absurd, është si me bo një vikendicë në bërë të shpisë. Dyqysh është shumë improvizim. Pse mos bëhet në Gollak, ku nxënësit mund të shkojnë nga 1 deri 2
me qenë pjesë e ekskurzioneve, e pjesë e aktivitetit jashtë kurikular dhe të shojnë botën bimore atje drejt për drejt ta njoj natyrën. Unë kam lindje më rritë Prishtinë Adriatik dhe vetëm luft për Azori, kur kom qenë ushtare, kom pa gollakun. Edhe i kom thonë vetës, qysh kom mujt me qenë ka qenë një rand, mos me njoft komunën time, ku kom lindje më rritë, sepse s'ka pas kush me më qu. S'm ka qenë shkolla. Për herë parë gollakun e kom pa kur kom qenë 25 vjeç. Tash, çka fatkeqësia vazhdon sot e kësaj dite në Prishtinë, pyeteni gjeneratat e reja, besa 10 vjetrat, unë betona që s'kanë qenë shumica, ma shumë se shumica s'kanë qenë gollakur, sepse s'ka infrastrukturë, s'kanë mujt me shku, s'kanë ditë ku me shku, përveç ata entuziastëve që të hiking, që po dalin çfarë do tereni edhe pa infrastrukturë, nuk ketë tjerë. Projekt tjetër është shtegu i bicikletave, që është prej Batllavës deri në Batovës, cili pashtu nuk ka një kostot madhe, cili mund të realizohet edhe do tjetë pjesë e hartës domethënë të Prishtinës destinacion. Ka do të shkoj ai për gjatë rrugës magjistrale? Jo, në përmale. Në përmale. Po, në përmale. Shka në shtegu, domethënë tash unë si di detale me ti tregu kështu përmend në për cilën pikë, po është projekt ekzistues cilën e kom pa me sy, është një ekip midjem trish të cilët e kanë realizu këtë projekt, të cilët domethënë e bojnë këtë shteg, por tash po kërkojnë vetëm me organizu, domethënë me pas një investim që është domethënë vetëm disa pjesë me u rrafshu shtegu pak se ka terene jo të përshtatshme për bicikleta. Kjo e përmenda vetëm edhe një prej tyre. Edhe një pikë tjetër që pak njerëz e dinë për cilën se kom ditë edhe para 7-8 vjeç, Gollaku është shumë i pasur me domethënë e ka arkeologji shumë në të. Dhe është për shembull vetëm një kala prej tyre është gërmu, domethënë është hapë dhe po punohet në të, është kalaja e Keçekullës, e cila është shumë e vjetër dhe kalat të të njëjtës kohë periudhë ekzistojnë pothuajse në secilën maje sepse kishte qenë sistem domethënë i vrojtimit. Dhe ato kalat do zbulohen dhe mund të jetë edhe një itinerar, pra edhe një kulturor në anën e Gollakut. E pse jo më zbot edhe një festival, unë kom pa vetë festivali që bën në hapësira publike, ne e kemi një Prishtinë hapu, por të bën në pjesë rurale, ose e kemi edhe këtë festival në fshatin Kukaj, pse mos bën një festival në ndonjë prej fshatrave atje, festival kulturor, i cili do ta ngjall atë pjesë, do të rrisë mirëqenien dhe ekonominë aty në parkingeve vetëm. Po, çështjet e parkingeve, para duhet bën parkingjet që në afër qendrës, parkingje nën toksor. Një përmenda te tregu i gjerë të Prishtina vjetër. Asnjë deri tash kanë qenë edhe Isa Mustafa, edhe Shpendameti i kanë pasur si projekte, nuk u realizuan. Duket se dhe interesim nuk ka, me se gjithë kanë folur për partneriteti publiko-privat. Është kundërta. Interesim ka, po më besoj që herën e parë te Isa Mustafa ka ndështu sepse ka pas konflikt kush po i merr. As ka interesim. Dhe ka me pa i marrë askush. Si duket e njëjta ka vazhdu edhe me Shpendin, domethënë, po Shpendi kalon shumë projekte pa i realizu sepse nuk është marrë me ato punë. Domethënë ai s'ka pas qasi, Shpendi si nuk është marrë kryetari i komunës. Po ai s'është marrë me asnjë punë, fatkeqësisht. Me asnjë punë nuk është marrë, përveç me Facebookun, që është marrë me asnjë punë nuk është marrë. Nuk ka pas qasi edhe për elementare. Domethënë, tash se po më kthen temë tjetër prej parkingut, por e ke ai mas 4 vjet qeverisje del thotë ka më marrë me bërllogën. Është absurd, pa 4 vjet qeverisje. Se po thoni s'ka pasur qasje, është privuar qasje apo për çka? Qysh po më? S'ka pasur qasje, thot Shpendameti. Jo, ai s'ka dashur një qas probleme, këtë kuptim e thash. Domethënë ai nuk është qas këtu në problem, nuk ka dashur me u bë. Domethënë Shpendi vazhdimisht ka po, domethënë është marrë me punë të kota, me propagandë, është vunë shërbim të subjektit tij politik, e ka shndruar komunën shtab të vetëvendosjes, edhe gjithçka me çka është marrë ai ka qenë në shërbim të sekretariateve të lëvizjesve të dosje, edhe është ku i mbështesni, cilat janë dëshmit? Janë shumë, e para, po flas për kontratat mbi vepra. Rreth 500 kontrata mbi vepra, ku shumica prej tyre janë militant të vetëvendosjes. Ato kanë qenë të panevojshme si kontrata mbi vepra. Ata i kanë shpjeguar disa herë duke thënë se kanë pasur nevojë që të menaxhojnë me ndërmarrjet dhe të punsojnë njerëz për të çuar pra një çështje nga pika A në pikën B. Absolutisht jo, ata e kanë përmend Xuxhin, e marrin sa përmendin për 500 vetëve e veçojnë Xuxhin, edhe kanë marrë shkretën, ja kanë mësuar emrin se e njohin më shumë. Ka pasur edhe artistë të tjerë. Kjo është raport i auditor, nuk kanë qenë 500 artistë, nuk kanë qenë 500 punëtorë, pas kanë qenë 20 artistë. Po jem të folë për 500 njerëz që kanë bërë. Domethënë ai ka punësuar militant
vetëm për me financu subjektin e tij politik, sepse shumica këtyre militantëve nuk është që ka pas nevojë në ato pozita, sepse edhe raporti auditorit i ka treguar që janë pozita për cilat nuk lejohet të merren për shërbimet veçanta, sepse janë pozita që se lejon ligji. Pra i ka marrë edhe në ato pozita, jo pse ka pas nevojë, sepse po flasim për 500 kontrata, prej 700 punëtorëve se ka plus 500 me i marrë kontrol BV për është disproporcion shumë i madh. Sa janë punëtorë? 2.200.000 euro në vit kësaj dikun rreth 700 administrata komunës i ka rreth 700 punëtorë. Po pra ky ka marrë 70% më tepër thonë ju dhe për asnjë prej tyre s'ka pasur nevojë? Për auditori, thotë, që s'po thamë auditori, ose pas ka pas nevojë për Xuxhin, pja pranojmë, po për shumicën. Po karikoni të çështjen e Xuxhit. Po karikoj se ata e kanë karikuar, ata po marrin atë shembull me ilustru, domethënë me imshet gjithë ata tjerë me linjeri. Edhe po e karikoj sepse nuk mundesh ti me linjeri me arsyetu 500 tjerë, sepse ato janë fakte, ata janë militantë. Ju keni dërguar si PDK janë militantë penal për këtë. Absolutisht. Edhe çka është më e keqja, ata janë militantë të subjekte, domethënë të komunave tjera, sepse vetvendosja nuk ka mujt me i subvencionu, me i majt ata militantë të cilët kanë marrë urdhna për qoftë me shkatru, qoftë me gjujt gur, ose për me dalë protesta, dhe ka detyru komunën për me i pranu ata njerëz në punë. Se ju kom dëgjuar duke thënë edhe më herët, pra ju po thëni se ata kanë qenë i është lidhur një rogë, që të bëjnë aksione si që është edhe hedhja gurve, pjesëmarrja në protesta? Absolutisht, kjo është vetëm me majtë gjallë partinë. Vetëm për këtë punë. Përveç tjerë, kjo që ka po flasim na nuk përfshin atë punësimin e rregullt me konkurs. Punësimi i rregullt, për shembull në arsim, te eki është mbush krejt arsimi me banor të komunave tjera. Por me ligj nuk sankcionohet që t'jenë komunave tjera. Po, veç kjo nuk ka ndodhur për shkak të asaj. Nuk kanë ardhur njerëz më të aftë ja kanë zonë vendin tjerëve. Po këtu kanë ardhur rastësisht ata shumica që janë punësuar edhe në arsim janë vetvendosur, rastësisht kanë qellu. Domethënë, si e dëshmon ju se janë vetvendosur? Po janë, ata njerëz publik, njerëz që edhe në profilet e tyre në Facebook i kanë me vetvendosur, nuk do shumë mend me identifiku këta njerëz, po çish mund me qenë një kryqytet, Prishtina, apo doni me thonë ju që nuk ka njerëz aftë për punësim, për qenë arsimtar që nga vetëm të komunave tjera? A mundet një qytetar i Prishtinës me shku pej edhe unë besoj as dokumentet si ja pranojnë. Po them një figurative. Nuk është ndoshta krahasimi më i drejtë me komuna është kryeqytet, me zëvendës. E vërtet, po t'ishin banor rregull, se na nuk po i kërkojmë me ADN me qenë Prishtinës. Po banori i Prishtinës, ai ka qenë banor, duke qenë banori i një komunës tjetër vjen punon në Prishtinë. Dhe kjo është absurdi më i madh. Domethënë, komuna ka drejt kërkoj që të jetë banor për shumë arsye, edhe për kosto, domethënë shpenzimit, udhëtimit, ka drejt kërkoj që ata punëtorë të jenë banor të Prishtinës, të jetë përparësi banorëve të Prishtinës. Dhe gjithë ata po na vinë prej komunave tjera, fshatin Marevc është shkëm si mëdhan si prej Stogut. A mendoni se s'ka dikush me i fshatin Marevc? Nëse ju bëni kryetari i Prishtinës, si do t'i trajtoni këto punësime? Unë vetëm para se me i trajtu këto po e them. Ajo që ai është vënë në shërbim subjektit politik edhe një argument e ki drejtorin e inspektoriatit, është kandidat për kryetar komunës Suarek. Shefin e asamblezëve të vetvendosit komunë Prishtinës e ki kandidat për Kamenic. Ish kandidatën për Gjakov e ki pas drejtori i arsimit. Drejtorin e arsimit e ki pas përpara nga Drenasi. Drejtori i infrastrukturës është nga Suareka. E ke drejtorin e ndërmarrjes banisore... Ne po i qojmë atje se kam bërë përvoj nga qeverisja në Prishtinë. Apo ata kanë qenë ma përpara, kanë qenë të atjete, kanë ardhë këtu, nuk është ajo punë. A i ka punësu këtu, tash po i qënë atje. Si do t'i trajtoni? Nuk me une me kandidu në Suarek, se s'jam i Suarekës. Me pas qena i Prishtinës, nuk ish kandidu Suarek. është e kundërt, ai ka ardhur këtu prej atje, tash e kanë kthyr në bazë vet praktikisht ku ka qenë. Ju do t'ja ndërpreni kontratat? Jo, ne e para tash është na duhet më e pa këtë sistem sepse aty ka edhe shkelje tjera, është proces tjetër që do të merrem me atë punë. Por me Prishtinën do të qeverisin banorët e Prishtinës. Edhe vetëm banorët e Prishtinës. Përveç ku duhet me qenë tjerë. Ne jemi kryeqytet, si e tha ti, po ne do t'ju shërbejmë qytetarëve tjerë kur vinë. Po nuk mundet banorit qytetit tjetër që e pagun taksën në qytet tjetër me ma imponu mënyrën se si jetojnë këtu. Pra ne si kryeqytet, ne do ta qeverisim Prishtinën në shërbim të qyteteve tjera. Por tash po keni një përgjigje se si do të trajtohen ata që janë punësuar, që po thoni ju me kontratë mbi vetë si militant.
Për kontrol BV, mendohet që po flet për arsimtar. Ja, për Kontrol BV, për ajo është vetë që është padia, është landa në gjyq, unë besoj që dikush do t'jep përgjegjësi para gjykatës, para drejtësisë për këtë punë. Pra, me këtë punë merret drejtësia dhe ne kemi kry punën tonë, ne kemi deponu padin për këtë çështje. Do të bëjmë një shkputje për një hapësirë publicitare, do kthehemi në pjesën e dytë. Në Rubikon sot kandidati për kryetar të Prishtinës nga Partia Demokratike e Kosovës, zoti Lirak Celaj. Zoti Celaj, një nga problemet që doli në mënyrë të vrazhtë, sidomos dimrin e kaluar, është ai ndotje së kryeqytetit. Një problem që parashihet se do të parashitet sigurisht për masa të krahasueshme me atë vitit kaluar edhe si vjet. Si do ta trajtoni ju? Si do të paksohet ndotja e kryeqytetit? Unë për njerën fola, domethënë që është sistemi i gasit që do të ketë domethënë ndikim drejt për drejt në. Por kjo mund të shkoj pak më afatgjat dhe kemi situatë ndoshta emergjente. Brenda mandatit, po unë thash disa hapa, që nuk është vetëm një halk në këtë problem, po unë e përmenda domethënë një temë e përfunduar, kurse hapi tjetër është që po ashtu ndërlidhet me këtë pjesën e parkingjeve, domethënë me trafikun. Ju e keni pasur është bë pak zhurmë për një deklaratime e cila ka marrë një formë tjetër, po ka të bëjë me taksën hyrëse për makinat që hynë në Prishtinë, ashtu siç është në shumicën e qyteteve të mëdha nëpër botë. Londrën. Po, kom përmend Londrën, po edhe Vjena, edhe Parisi, edhe gjitha këto qytete kanë një taksë hyrëse dhe kjo bëhet për shumë arsye. Para për me ndalë numrin e makinave në qytet, për me shkarku trafikun që ndërlidhet me ato, edhe dyta ka të bëjë me domethënë me ndotjen sepse makinat janë një prej ndotësve më të mëdha të ambientit. Edhe treta mos, domethënë ne me ato taksa do të ndalim numrin e makinave dhe besoj që kjo është edhe kjo një përgjigje domethënë prej këtyre hallkave. Dhe treta, Keku është një prej ndotësve më të mëdha të komunës Prishtinës, sepse erat frynë ashtu se që i gjithë tymi domethënë vjen nga Prishtina. Dhe atëherë kur Keku nuk i mirëmban filtrat, ne do të ngrisim padijën ndaj Kekut. Dhe do t'i rrim gati kësaj pune që ata të jenë të kujdesshëm. Ata do ta kenë koston, ose do t'i mirëmbajnë filtrat, do ta paguajnë koston e filtrave, cila di që ka një kosto, ose do të paguajnë ndoshta problem për banorët e qytetit Prishtinës, të cilët thithin padrejtësisht këtë. Edhe kjo mund të jetë një çështje që kërkon disa vjet për të zgjidhur, pra e dim se si shkojnë lëndët në gjykatat që janë të stërngarkuara me lëndë. Ne jemi para një situate që mund të filloj shumë shpejt, javë në vazhdim. Pra të ndotje që do t'i ndodhë qytetit gjatë dimit. Unë thash për si vjet nuk muj me bo diçka, nëse njerëz kanë ble thëngjell, nuk muj me thonë mësi ndezni stufat edhe mërdhijuni. Po unë po vazhdimisht flas për në mandatit 4 vjeçar dhe asgjë s'bot për një sekund, për secilin vynë angazhim edhe kohë. Unë i përmenda 3 ndotësit më të mëdhaj që janë për të trija dash zgjidhje, domethënë para Kekun, me cilin do t'i rrim gati dhe vazhdimisht do të jemi kritik sarë që ai shkel, domethënë nuk i përmbahet atyre kritereve të parapara që janë me ligje dhe me rregulla për ndotjen e ambientit. E dyta, do t'ju japim ofertë shtëpive me banim të ulët që ndotësit më të mëdhaj sepse ata përdorin domethënë ose thëngjell ose druj për të ngrohtë. Dhe e treta, ndalja, rallimi i makinave në qytetin e Prishtinës. Është bërë shumë temë edhe çështja e ndërtimeve pa leje, ndërtimeve me leje që po thuhet se sërish vazhdojnë sipas planit urbanistik të mëhershëm. Vetë zoti Shpend Ahmeti ka akuzuar për këtë asamblen komunale, për bllokadat, për mos ndryshimin e këtij plani, si do të rregullohet? Le del Shpend Ahmeti, le thotë ma keni ndalë këtë vendim, si asambleje, dhe nuk ka mujtë me zhvillu këtë pjesë qytetit ose diçka, unë jam i gatshëm me dhonë përgjithësi cilat do formë. S'ka asnjë? Dhe asnjë. Asnjë vendim, asnjë plan, ne asambleja nuk ja kemi bloku. Të gjitha ja kemi kalu, ama bashkë gjitha. Ai referohet një periudhës kur Libon Aliu ka sulmu fizikisht Muhamet Selmanin, që ka ndodhur prill 2015-ës, ose 2014 nëse s'gaboj, e ka sulmu fizikisht dhe ne kemi kërku që ai me marrë masa, sepse ai asfalis na ka kërku, përkundrazi disa drejtor të i kanë bo postime të lumdora dhe ajo dëshmu që ata kanë mjet atë punë sulmin fizik, metode kanë. Pra,
ne kemi dashur me bë presion që me ndal më të keqen, që mos me ndodh të ardhmen, kemi kërku pe ti që me pas një mazë ndëshkuese ndaj Liburnaliut, po madje e morën vesh që shpendi nuk e merr ato vendime, po është dikush brenda partisë tij, sekretar të tjerë të cilët i marrin këto vendime, po ne kemi bë presion që derisa ai nuk e shkarkon, ne nuk do të bashkëpunojmë me drejtorisë sepse as falje nuk ka kërkuar Liburnaliu. Dhe kjo periudhë që po flas, nuk ka zgjatur më shumë se 6 muaj. Dhe në këtë 6 muaj kanë qenë krejt 4 pika për urbanizëm që i ka sjell, prej cilave ai ka tërheq pastaj vetë 2 prej tyre. Ato të matit edhe të emshirit. Pse janë tërhequr? Ai ka tërheq për arsye të veta, nuk e di pse i ka tërheq, domethënë nuk na ka dhënë arsye, ka thonë na vjen edhe një herë me shiku, këtë të Kalabris ka thonë për shkak se tash kalon ajo autostrada, ka ndryshuar pak rrethana, duhet me bë disa ndërhyrje. Kto kanë qenë arsye që na i ka thonë. Pra po flasim për 2 pika, të cilat pas 6-7 muaj, sa ka qenë, po i me gabu një muaj 2+, po prafërsisht kaq, pas 2 muaje, pas 6 muaje në aprovu prej kuvendit. Pra kjo që nga blokata që e kemi bo, ju e keni po vetë shpendi që e kaftu disa orë ka hynë salli, kaftu asamblisat me dalë prej sallës. Kryetarit që kemi absurdin. Prej 29 mbledhjeve të mbajtuna në komunën e Prishtinës, 17 i ka bojkotu shpendi. Kush është bllokuesi këtu? Në ndërmarrjet publike ai ka thënë letër mos i respektoni vendimet e aksionerëve të komunës. Kush është bllokues këtu? Ai që bën thirrje apo ne? Ai unë kam pas zyrtarët e tij për ndërmarrjen parkingu, kur e pyetën në për televizioneve, nuk e dija televizioni juaj apo kush ishte, e pyetën tha pse nuk është funksionalizuar ndërmarrja parkingu Prishtina? Tha sepse kemi prit trafikun urban edhe na ka blloku PDK-ja sepse Shpendameti nuk e ka emëruar aksionerin. Që ai që se ka emëruar aksionerin nuk që e ka bllokues, kurse ne aksionerët e emëruam prej kuvendit. E kemi regjistru firmën, e kemi zgjedh bordin, kemi zgjedh drejtorin, kemi hap xhirollogarin, ai si ka bërë mjetet e ndara në buxhet për të funksionalizuar që ka qenë 50.000 euro, të cilat ai vetë i ka ndarë. Nuk ja ka ndarë kësaj ndërmarrje, nuk i ka ndarë zyrët, e ai që nga bllokuesi ne që nga bllokuesi. Pra, po dëgjoj. E keqja më e madhe që ky njeri po fliste shumë pa vërteta, që është jo serioze për një kryetar komune. Dhe ai ka dëshmuar këtë punë shumë herë, në shumë paraqitje publike, mos them edhe ato jo publike. Duke fillu prej jatit, kur njerëz thotë s'kam qenë, madje kur dolën fotografit kam qenë, po nuk kam shëtit. Madje kur u ndalu në Milano për shembull, në Milano u ndalu, thoshte jo, s'jam i ndaluar, dikur tha po më ka ndalu se ka qenë një njeri me emën tjetër, pra atë ka ndalu, as ka ndalu, si shpuna atë ka ndalu për në vepër tonë, se na apo ai nështëta ka pas mizën mas veshje, mundu me e mohu, ose e ke tjetrën për 5 milionshin e ujësjetësit, thoi unë e kom pagu 5 milion, mandej mas pyetjes tjetër tha, nej, se 2 milion e gjys ka met me i pagu, dulqës i ka pagu krejt 1 milion gjatë mandatit ti, do më si ka bo, pra kë me të pavërteta ishte mjeshtër. Këtë rast, edhe me këtë blokadat, me këto është mjeshtër i të pavërtetave. Këto çka po i themun? Opinion nuk duhet të besoj mu, as ty. Po, absolutisht. Këto që po e thomune, ekzistojnë proces verbalet që në publike nëse zgabojnë në faqet komunës, po ka drejt me i kërku. Nëse si jep komuna ja japone, mos të besojnë mu, le ta shojnë gjithë këtë proces si ka rjedh. Pra, këto e ngënjeshtra, ju i keni pas kenat me filikaqa, që nuk në leshin me majtë mbledhin. E kanë bo vetë vendosë se kemi bo na. Ata kanë që mbledhit ma shumë se sa na. Por ata janë thiru se ju për dëshironi t'i blokoni dhe... Me qysh muj me bloku na, ata tuel shumë mbledhina, qysh muj me bloku. Normal që na nuk mundet kërkush me imponu vullnetin shumicës. Edhe na, kryesisht konflikti ka qenë të ndërmarrjet publike, ose ka qenë ai ka mendu që mundet me i rrit numrin e asamblezve, ka dosh me kriju kriz në asamble, për me hynë zgjedhje me qua asamblen. Ai merre me men, që është absurd në krejt komunat, kohën kër ju ka aprovu buxheti, që është pika më e rëndësishme për një kryetar, ai ka bojkotu seancën, tu mendu që nuk na bën quorum me aprovu buxhetin për me shku kuvendi zgjedhje. Ku ka një absurditet. Buxheti vet. Buxhetin e vet ja kemi aprovu na pa prezencën e asamblistave të vetëvendosjes dhe të tij. Kush është bllokues tu na që ja kemi aprovu buxhetin e tij, apo ai që ka të ndërtimit, ju keni çuar si PDK, zoti Bujar Cakolli e ka bërë në emër të PDK-s, për lejet ndërtimore të cilat sipas jush janë dhënë në mënyrë palishme dhe kundër çdo norme urbanistike dhe plane rregulluese urbane,
Jam bashkëpaditur me zotin Shpend Ahmeti dhe ish drejtori i urbanizmit Libor Naliu, ish drejtori i inspektoratit komunal Sali Zyba, si dhe drejtori i financave në komunën e Prishtinës Ismail Kokaj. Kjo është e para, po dhe çështja pse u la kjo ndërlidhet pak a shumë edhe me fushatën, pak para fillimit fushatës zellore. Jo, kjo nuk ka të bëjë me fushatën, është koincidencë, na kemi fillu aktivitetet tona, domethënë t'i denoncojmë publikisht duke menduar që prokuroria do të reagojë në konferencat për shtyp, kemi pasur para disa muajsh. Para një viti, po denoncimet e para kanë filluar në fillim këtij viti. Kanë vazhduar matutje, madje kur i ka ardhur radha, kur kemi kompletuar dosjet, kur kanë qenë sepse ne nuk kemi mujt me deponu dosje të pakompletuara. Dhe kjo është koincidencë, na suj me nal tash që fushata kursejmë ato. Na kemi vazhduar dhe do të vazhdojmë me denoncime të tilla, saqë që kemi fakte dhe bazë për të dhe kushdo që ka shkel ligjin. Cilat janë faktet kryesore që i keni për këtë? Ato tash janë debonuar në atje me gjitha faktet, me gjithë dëshmitarët dhe besoj që është çështje e drejtësisë. Po ajo që mund të them në parim është vazhdimisht janë ankuar në ndërtimet pa leje, që kanë qenë dhe pa kritere. Krimi më i madh është që ndon tash pa kritere me leje. Ky është mendoj që krim më i madh se sa që ka qenë ndërtim pa leje. Sepse ti tash s'mundesh as me marr masa ndëshkuese ndaj atij. Kurse ndaj atij pa leje mundesh me ndëshku edhe me rregullu një problem. Çka do të bëni ju si kryetar në këtë situatë? E para është çështja e legalizimit, është një proces i cili duhet ndodh, pasi të përfundoj ky proces, ne do të marrim vendime edhe veç e veç, sepse ligji ka parapar në cilat raste duhet të jepën leje dhe cilat nuk duhet të jepën leje. Unë nuk mund të paragjykoj për secilin objekt. Përpjekja jonë është që ti legalizojmë, sepse këtu nuk flitet vetëm për ndërtimet e pas luftës në procesin e legalizimit, por ka shumë edhe para luftës, domethënë që kanë qenë shumë përpara. Ky është një kapitull që duhet përfundoj, prandaj ne do ta bëjmë me 1 euro metrin katror çështjen e legalizimit, që ta përfundojmë sa më shpejt. Përveç saj ne do të bëjmë ekipe shtesë kuadër komunës që do t'ju asistojnë qytetarëve për ta shpejtuar birokracinë komunale në këtë aspekt për t'i legalizuar shtëpit, sepse kjo tash më thënë që ndërlidhet edhe me ekonominë familjare, se ai kur e ka shtëpinë në emër të vetit mundet me hipoteku, me marr kredi e kështu me radhë, po është një problem, një kapitull që duhet të përfundoj një herë për gjithmonë që të ecim tutje. Pra ne do të merrem dhe do të në raste të caktuara mund të ketë ndonjë ndërhyrje, domethënë kur ka shkelje flagrante, kur ka të bëjë me rrezikim të lagjës ose të vetë banorëve, ose me ato pikat të cilat i parashë ligji, por specifikisht për secilin nuk mund me paragjyku. Por ne do t'i trajtojmë me urgjencë këto çështjen e legalizimit të objekteve pa leje. Ndërtimet e larta keni folur në raste tjera për riorganizim të qytetit. E tash këtu dalloj unë besoj me të gjithë tjerët në çastin time. Unë e shoh që ndërtuesi duhet të jetë partneri kryesor i një komune. Dhe gjatë 4 viteve, po edhe përpara, sikur ka pas gjithmonë një zhurmë, një debat, dha shumë leje, dha pak leje, sikur me qenë luftë, si me dosh me ngulfat këtë sektor. Unë besoj që një qytet matet me atë sa është i ndërtuar, jo sa është i pa ndërtuar, jo kush e ka nolë ndërtimin, por kush e ka nxit ndërtimin. Unë me sa di diku 1300 aplikime për leje ndodhin në vit. Pse mos më i dhoni 1000 leje? Le ndërtohet, është industrie, dina investitori, tregu e rregullon a ka nevojë për ndërtesa ose jo, nuk jo munaj që e rregulloj. Unë jam për një treg më liberal. Pra, kur ka ndërtime shumë, edhe arka e komunës është më e pasur dhe mund të investohet pastaj në të mirë të qytetit. Zvoglohet numri të papunëve, është ai zinxhiri i domethënë i njerëzve të punësuar që ka si efekt ndërtimi, po edhe dukja, estetika, zhvillimi i qytetit, unë i përmend ato raste të qendër, po për shembull, po e marr shembull, kodra trimave është një kaos urbanistik i cili është për dekada ka ardhur deri këtu. Kjo quhet arkitekturë organike, pra është zhvilluar në mënyrë stihike, pa një plan. Si do ta rregulloni, se është më vështirë tash të intervenohet? Është shumë e lehtë. Ne do ta heqim taksën e densitetit dhe do ta shpallim zonë me interes të veçantë për ndërtuest. Kush ndërton në kodrën e trimave, ne do t'ja heqim taksën. Do të nxisim që ndërtojmë dhe do të arrishim etazhitetin, pra do ta bëjmë zonë të ndërtimit të lartë. Vetmja mënyrë atë shtriri horizontalit asaj lagje është që ta ngrisim të fitojmë në lartësi. Po do t'i nxisim investitorët, sepse nuk është njëjtë sikur të investosh në kodrën e trimave, ku duhet të rënosh shtëpi, të merresh me shumë pronar, sikur në pjesën e lagjës spitalit ose matit atje, ku një pjesë e mirë është edhe ndoshta edhe fush. Pra dallon kjo punë. Prandaj ne do t'i nxisim investitorët
që të investojnë në kodrën e trimave dhe mendojnë që vetëm një mënyrë me zgjidh këtë problem, këtë kaos urbanistik, është kjo. Ne e kemi, kur ka ardhur plani urban i kodrës trimave komunë, kemi qenë vetëm i subjekt pra Partia Demokratike, unë në krye të saj, të cilët e kemi kundërshtuar pikërisht pse nuk e ka përfshi ndërtimin e lartë kodrën e trimave. Dhe kjo e ka dëmtuar shumë kodrën e trimave. Po unë këtë punë do ta bëj kur të bëhet harta zonale, e cila do të bëhet në vitin e parë, do të përfundoj harta zonale, do të ketë i leje, pra aplikimi për leje do të jetë në mënyrë elektronike, me çka do të reduktohet edhe korrupsioni, e cila ka qenë pjesa më e ndihshme e këtij procesit. Prandaj ka pak leje, se kur e shtrëngon këtë punë, kostoja rritet më shumë, dhe ne me i leje do ta, edhe duke rrit numrin e lejeve, dhe ku njerëzit mund me pa në cilën fazë është shqyrtimi i landës tyne, pra do të arrisim transparencën, do të ullim korrupsionin, do të arrisim numrin e ndërtimeve. Ka korrupsion tash? Absolutisht. Në komunën e Prishtinës? S'është ndalë korrupsion, nuk ka ndryshu kur gjë prej qeverisjes paraprake në fushën e korrupsionit. Si e dëshmoni? Tash është e vërtetë që korrupsioni përgjithësi, jo vetëm komunë është vështirë me u dëshmu, përveç nëse nuk e filman në momentin duke i marrë paret, por unë kam shumë individ, dëshmitar, që kanë thonë që kemi dhënë mito për me marrë një leje qoftë edhe për renovim të shtëpisë, e mos them për ndërtim të shtëpisë, ose që në shku ndërtuesve i kanë thonë na duan pak ndihmë për parti. Po thoni se ka njerëz me emër me mbiemër që kanë dëshmuar, pse s'po dalin publikisht? Po ata po frigohen. Unë kam insistuar që me dal, ata po frigohen me, unë besoj që ka një land, spaku një land, për cilën e di që më kanë thonë edhe më herët dhe është proces gjyqësor, besoj që do të zbardhet, që lidhet me drejtorinë e urbanizmit, po ka njerëz të cilë mu kanë ardhur, kanë dëshmu vetë. Kur i kom thonë po dalin ata kanë thonë jo, po tutna se na arëzojnë shpinë, nuk mujmë tash me zor s'mujmë me detyru njerëzit me dëshmu. Por ka korrupsion edhe të nivelit edhe më tul, do të thonë në për këto molidh thashë, do të thonë për shërbimet për nxjerrje dokumentave. Do me thonë, mu më ka ndodhë një njerit të cilin e një shumë mirë, që është bashkëshortja ime, e cila kur ka shku me marrë dokumentin për tatim në pronë, ja kanë botë madhe, jo, që ka dhe një njeri me emrin e tilë, duhet me verifiku, si ka dalë prej atyt, ka ardhë dikush i ka thonë, mjerë 20 euro, unë ta kryj këtë punë dhe ka marrë dokumentin. Mas pak kohë, s'ke problem, nuk patën dilema ata njerës. Ke ka përcjell dikush ndalje nga komuna, po thoni, dhe i ka kërkuar para? Aty e kanë dëgju çka po ndodh dhe i ka thonë, nëse do me kryj punë, më jep 20 euro. Pse se ka denoncuar? Po me thonë drejtën e komunal unë se nuk desha me marrë konotacion politik. Unë e kom thonë publikisht disa herë, po nuk kom dash me thonë konotacion politik. Sepse çka këshim thonë po, tash se je opozite, po i skenon, po bën gjana tilla. Cili është qyteti shembull për ju, se do të dëshironi Prishtina të nxjante atij qyteti? Po flet në përgjithësi në botë. Qyteti e më i preferuar edhe nështë që do ta doj është Parisi. Nështë edhe pse jam artist, edhe aty në secilin kthin, shet diçka në një monument, shet diçka të bukur. Parisi është qyteti i cilin e du shumë, edhe kam qenë 5-6 herë, e besoj me shkollë 5-60 herë nuk përzitem në qytetin e Parisit. Është qytet i kulturës, ka me të vërtetë është qytet model për shijetime. Me gjithë se mu pëlqejnë edhe qytetet tjera të përmasave më të vogla është Praga, për shembull, të cilin edhe jo rastisht pasi e kom kuptu pse e quajnë Parisi i vogël, ose Budapesti, Londra. Ajo qyteti destinacion model e kom New Yorkun. Unë kom dëshirë që Prishtina me qenë një mini Manhattan, do mësoj për këtë gjallërisë, pra një qytet i gjallë 24 orë, bile kom një pikë tjetër që është Prishtina 24 orë, që ka të bëj me dinamikën e jetës, me gjallërinë, me gjithë ato, mu më pëlqen New Yorku shumë. Ka shumë qytete në Evropë, në Amerikë që më pëlqen. Ka këto qytete, me që janë edhe top metropolit botërore këto, do të mund të adaptoheshin Prishtinë, kushtet dhe rrethanat e kryeqytetit të Kosovës? Do të jetë vështirë në këto përmasa, do me thonë sepse ato do lidhet edhe me ekonominë e shtetit, edhe me numrin e banorëve. Nuk pretendoj që ne duhet të krahasohemi drejt për drejt me këto qytete, na mund të bëhemi mini modele ose të marrim ndonjë epitet sikur Praga, që është Parisi i vogël. Do me thonë diçka të vogël, nëse muj me marrë një epitet tillë do të ishte mirë. Po ajo që është jenë ato që quhen landmarks, pikat identifikuese të një qyteti. Pra, nëse shkon në Paris i ki qindra landmarks, kur të shkon fotografosh e shet dikush thotë kjo është Parisi, ose Londra, ose New Yorku, kudo që fotografosh e ke nga një prapavi. Unë këtë aspekt mendoj që Prishtina vjetër
Dhe sheshi do t'jenë pika referente që kur e bën një selfie, do të kesh prapa vetin një pikë identifikuse. Po ashtu do t'investoj shumë edhe në monumente, në pika, në hapësira publike, në ndryshimin e shesheve, po e marrë shembull për këto ekzistuese, po mendoj që edhe tjera duhet të ketë monumente tjera, të cilat do të bën pika identifikuse të qytetit. Ne i kemi sheshin kryesor ku monumentet përmendoret janë fut skutave, thusën a vjen tur prej tyre. Ki Nën Terezën, dush me e pyet dikon ku është Nën Tereza, është e fshehur. Ato duhet jenë mes sheshit që shenë gjithka. Do t'jenë është edhe më të mëdhaja, Skënderbeu për shembull, ose Zahir Pajaziti, ose duhet jenë në qendër që t'jenë më të ngrituna dhe emri i sheshit është në emër tyre, konsiderojnë që janë personalitetet më të çmuara që i kemi në historinë tonë. Edhe sheshe tjera? Po, do të ketë, unë i përmend ato aty afër, po unë mendoj me decentralizu zhvillim. Unë e mora shembull kodrën e trimave, po do të ketë zgjerime edhe zona tjera, po kodra e trimave. Pse mos ta ketë edhe kodra e trimave një shesh të tillë. Domethënë nëse na e zhvendosim, çojmë objekte në lartësi, ne automatikisht kemi me fitu në hapësinë tokë, dhe aty duhet krijon sheshe të reja. Dhe aty mund të ketë edhe sheshe tjera të cilat po ashtu do të jenë pika referuese, identifikuese të Prishtinës. E përmendet se udhtoni çdo ditë dhe zgjidhni rrugën B, me çka udhtoni? Unë aktualisht s'kam makinë, ose ndonjëherë, domethënë kur kam qenë si zavendësministër, ka ardhur shoferi më ka marrë, më ka çuar punë, ndonjëherë me taksi, ndonjëherë kur baba em nuk e shfrytëzon makinën e vet, ja marr unë. Domethënë mundohem me u zavendësu me ta. E dini sa kushton bileta autobusit në Prishtinë? Nëse s'gaboj është 50 cent. Nuk e shfrytëzoj trafikun urban se s'ka unë, e kisha shfrytëzuar me kënaqësi, por nuk ka lënë, ka velania për ku jam unë, domethënë deri te stacioni afër, jam pothuajse në qendër, kështu që nuk e përdori. Me çka do të mbaj Prishtina mend pas një qeverisje 4 vjeçare tuaj? Do të mbaj mend si një qytet më i bukur, që duket ndryshe, që ka ndruar duken, një qytet i cilin do të vinë njerëzit enkas për ta parë, një qytet i gjallë, me mirëqenie më të mirë, me domethënë ekonomi më të mirë të punës, me këto janë pak a shumë domethënë në zhvillimin e turizmit, që e thash, kulturës, domethënë do të jetë një pikë, do të kenë ku me bë selfie. Në fund edhe kjo ndoshta është një prej pikave që do të mbajmë. Zoti Lirak, Celaj, ju faleminderit shumë për intervistë. Faleminderit, suksese. Faleminderit shumë. Ky emision mbështetet nga Birapea, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika, Bini, Gjirafa 50 dhe Perutnina Ptuj.